Ngjarjet e para të garave në lëra dimërore 2014 pritet të nisin sot në Soçi të Rusisë, edhe pse ceremonia e hapjes solemne e Olimpiadës është caktuar për të premten. Orari i garave për të enden përfshin skimin në stilin e lirë, snowboardin dhe patinazhin, gara ato që kërkojnë një tur të gjatë para eliminator. Presidenti Rus Vladimir Putin ka bërë një inspektim të mërkurë në fshatin olimpik, duke deklaruar se Rusia është gati për të mikpritur lërat. Megjithatë, ai nuk ka lënë më njanë edhe ekzibicionin personal, teksa ka hyrë në kafazin e një leopardi dhe ka luajtur me të. Por mediat ndërkombëtare, përfshi këtu edhe CNN-in, kanë shfaqur reportazhe në të cilat tregohet se jo kudo çdo gjë është gati për të mikpritur të ftuarit. CNN ka treguar pamjet hoteleve ku mungon ngroja apo edhe ku vazhdon të ndërtohet. Gjithsesi, flakadani olimpik arriti të ente në Soçi pasi udhëtoi rreth 65.000 km, përfshirë edhe përmes polit të Veriut, dhe një vizite në hapësirë te kozmonautët rus. Lëra do të mbyllen më 23 shkurt.